fakt titujt e pronësi zotit Tavo kanë qënë edhe në fokus në themel të fushatës të zgjedhjeve të kaluara lokale, në ato zgjedhje ku kryetari zgjedhur është në burg, akuzohet për korrupsion në zgjedhor, kryetari në detyr, po ashtu ndodhet në masën e sigurisë arrest me burg, i akuzuar për çështjet e pronësisë. Si kryetari i qarkut, si kryetari i qarkut dhe e theksua të për çështjen kam shumë punë. Atëre si do t'i zgjidhni, si do t'i zgjidhni këto probleme, por jo vetëm, si do t'i zbusni tonet mes dy vendeve fqinje, Shqipërisë dhe Greqisë? Është normale që problematika e regjistrimit të pronave të qytetarëve, të banorëve të bashkisë i marrë dhe jo vetëm, nuk është vetëm bashkia i marrë, duhet kuptohemi. Është normale që jetë pjesë e fushatës elektorale të forcave politike, sepse është një problem i akumuluar në 33 vitet e fundit. Kanë ardhur shumë forca politike dhe kanë premtuar, por siç e keni vënë re, edhe legalizimet, edhe marrja e titujve të pronësisë janë realizuar në pjesën dërmuese të tyre në këto 10 vitet e fundit. Në imar, në fakt, për arsye të nga më të ndryshme të cilat nuk besoj do të na duhet një emision i tërë për t'i sqaruar, kjo problematikë është edhe më e theksuar. Një nga çështjet me të cilat unë do të merrem në qarkun e Gjirokastrës, nuk më falni, më ngeli Gjirokastrës, se atje kam qenë 28 vite, në qarkun e Vlorës, është problematika e marrjes së titujve të pronësisë nga qytetarët, nga banorët e këtij qarku, pjesë e cilit është edhe i marra. Dhe prefekti nuk bën fushatë elektorale, sepse nuk është kandidat as për deputet dhe as për kryetar bashkie. E kam marrë këtë angazhim për të shërbyer njerëzve të cilët kanë vite kjo me të drejtë në tyre të plot duan kjo prona që kanë, shtëpit që kanë, i kenë me atë certifikatën e pronësisë. Pra ndaj dhe e kam theksuar edhe sot, dhe nuk është vetëm kjo çështje, më mirë kuptoni, dhe unë nuk kam përmendur vetëm të çështje sot, kam përmendur pa dyshim edhe problemet të tjera, si kurse edhe të ju e thash dhe po e them prapë, çështja e turizmit, është shumë e rëndësishme. Fluksi i rritur i turistëve kërkon angazhimin të gjitha strukturave, pa dyshim prefekturës, pushtetit e ndorë, gjithë strukturave tjera, për të patur një turizëm të sukseshëm që do të rrisit të ardhurat për çdo familje, pa duke rritur cilësinë. Fredi Beleri nga Burgu, zoti Tavo, ju ka akuzuar se keni nisur fushatën sot, pikërisht me titujt e pronësisë. Nga që unë kam bërë në total fushata parlamentare edhe lokale diku rreth 16 copë, fushatash nuk dëgjoj, nuk më bën përshtypje se çfarë thonë, por e ritheksoj dhe e thash, nuk bëhet fjalë për fushatë elektorale, bëhet fjalë për një problematikë që është akumuluar dhe nuk mund të mbahet peng për ta përdorë politikisht nga një grup njerëzish të cilët unë i ftoj, po e them përsëri, edhe përfaqësuesit e tyre, por dhe ata vetë i ftoj të bëjnë pjesë e kësaj iniciative në mënyrë që të gjithë së bashku, duke u bashkuar, ta zgjidhim këtë problem. Jo ta mbajmë peng për arsye politike, që të ndrëm njerëzit dhe të thonë po na vjedhin prona. E qartë. Mirë, zoti Tavo, unë dua dhe opinionin tuaj edhe për një tjetër çështje, ndoshta ju e keni të i kaluar sepse tashmë keni filluar punën si prefekt i qarkut të Vlorës, por kur emri juaj u bë publik pak ditë më parë, shkaktoi jo pak reagime, për faktin se ju keni qenë pjesë e Partisë së Lirisë, tashmë tek Partia Socialiste. Ishte kjo një ofertë dhe do ishte me interes të na e zbulonit si erdhi ky. Ishte një njoftim, ishte një kërkesë, një ofertë nga kryeministri Rama. Ndjekur reagimet që ka pasur nga përfaqësuesit e këtij grupimi që Tavo është lojë e Ramës, erdhi në Vlorë sepse Rama do ta komandoj kryetar bashkisë. Prandaj ju pyes që ju t'jepni opinionin tuaj lidhur me këtë, t'jepni përgjigje. E po ja përgjigjen prisni që sot Tavo të bëjë kryetar bashkisë apo jo? Kjo kanë deklaruar paktën para ca kohësh. U zgjynjën. Nuk ishte i vërtet lajmi, dhe unë nuk merrem me ta. Ata mund të vazhdojnë nëse duan të vazhdojnë këtë retorikë,
dhe të bëjnë politik boshe duke përdorur ndjenjat e një komuniteti. Pra ju e përjashtoni kategorikisht kandidimin tuaj si kryetar i ardhshëm i bashkisë Himarës, zoti Tavo? Edhe një herë ju lutem falni, ju përfaloj. E përjashtoni kategorikisht mundësinë për të kandiduar në zgjedhjet e ardhshme në Himar si kandidat në siglën e Partisë Socialiste? Po, theksoj, jam i angazhuar totalisht për të shërbyer nga pozicioni i prefektit të Qarkut të Vlorës, gjithë komunitetit të Qarkut, të gjitha bashkive dhe të gjitha njësive administrative të Qarkut, përfshi edhe Himar, dhe për të zgjidhur problemet në bashkëpunim me pushtetin vendor. Besoj se kjo është përgjigja që mund të japim sot. Pozicionin e prefektit Qarkut. Unë ju falenderoj shumë, zoti Tavo, por mos ju marrë më shumë kohë, sepse qytetarët ju kërkojnë dhe me telefonata, ju falenderoj për kohën dhe për intervistën. Faleminderit, faleminderit, gjithë mirat, shëndet.